Uroj që Belerit zgjidhet deputet Europian dhe t'i vërë këta langarajt e drejtësis ton në një dilemë tjetër. T'u alirojnë apo t'a mbajnë se... E fole e me Belerit, sërëzisht. Ata, një sekundë. E di që kapaciteti ka Belerit intelektual apo... Më duhet, më farë. Kapacitet e ka t'lartë? Do me thënë... Po, pa që a thua, po t'anë. Gjusë ma ero deputetve, që kapacitet e shkanë? Unë nuk... Këtë pak të piro dhima ka ngritu shtangën në bajishtë. Unë nuk mendoj... Unë nuk mendoj që në një vënd drejtësia duhet të t'fali apo të dënoj në bazë të kapacitetit mendor. Kjo e vlerëson në... Po që do të vaj... Pra... Që mund të ndodhërë? Drejtësia në bazë kapacitetit mendor nuk të vlerëson. Edhe aji me 4 klasë shkollë, po mos ke drejt nuk duhet të rinë burg. Nuk ka lidhje kjo. Problemi këtu është prapi njëti se ka një çështje kush është personazhi Beleri, që 95% shqiptarve mund t'a urrejnë dhe 50% grekve mund t'a urrejnë dhe është një tjetër çështja e spakut dhe gjë KKKOS që a bën proces me prova apo proces falsifikuar për Belerin. Dhe do jetë e bukur qofse ai zgjidhet, këto janë dy çështjet ndryshme, fare. Mund mos ta duash Belerin, ta urresh për atë që përfaqëson politikisht, por mos jesh dakord që a i të dënohet pa prova, me i proces farës. Po fletë për qështjen tjetër, jemi okej për këtu. Po pra, jo, jo. Po ne po flasim për dy fytyrësin greke. Ashtu, jo, s'ka dy fytyrësi greke, më. Ja, më sa filloj. Edhe greket, edhe greket, disa e shofin si një nacionalist që lufton për Vorjo e Pirin e tjerë e tjerë, dhe a i që është i majt në Greqi, nuk mundet të ndaj të njëjtë atë pikpamje me Belerin. Po besoj që asë njëri me mënd të në kokë, asë në Greqi, asë në Shqipri, asë në Rusi, asë në Amerikë, nuk mund tjetë që kundërshtari politik dënohet pa prova. Se që mendoj, unë... Po s'kallëm të kjo moment. Unë... Pe i nacionalismet grek dhe... Halli grek dhe ishte... Se ky u arrestu... Po shpeshë... Shumë gabim... Tani, Zoti Bushati... Jo, jo, nuk të lejoj asë kjo asatë atë. Po, ma... Pa prova... Se Zoti Bushati, e di qa ben? Kur është tema... Mos kaloni në të kaluar në të shkuar në të diskutim. Jo, po kaloni në të kaluar. Ky po del të qështja tjetër. Jo, dole të qështja tjetër. Jo, qovat e ardhmea. Po them që media greke është me dy fytyra në këtë rast. Jo, sa po, sa po. Media greke tha pse e arestuan pa prova dhe pse nuk e le të betohet. Pra, ti mund t'jesh ku... Unë jam, unë për qëfar përfaqëson si nacionalisti djathtu, si majt me bindi internacionalisti, jam kundër asaj që përfaqëson Beleri. Po fakti që jam kundër, nuk do të thot që duhet i pranoj një proces farës. Dhe media greke është kundër një të majtët në Greqi, janë kundër një profili nga nacionalist deri në ksenofob si Beleri. Por bashkohen ke pika që një minoritar s'mund dënohet pa prova. Dhe kjo nuk quhet... dyfytyrësia po ti aron tani aron një gjithë shumë të nësishme dhe s'kemi kota zirojmë këtë por aron që media greke e inkriminon sot Zotin Beleri e bën kriminel duke e thënë me nëndë kalashnikov me këte po nuk e bën kriminel i kujton se qëfar ka bërë 95 po që ka bërë 95 këj personajë që është në listë 95 ka bërë këtë gjërë. Po pra, është inkriminuar, thotë. Po, pra. Ka dyshime për inkriminim, serios. Kjo pra, kjo media e majtë. Ajo media e djaftë, thoshte që kjo nuk bëndot fushat. E te për të shkjoj, po bëjmë sepse ju tani kërkoni. Por të gjitha mediat greke, thonin, pëse nuk e lenë betohet. Mediat greke janë mediat më të mira në botë, dakor. Po jëmër jo, thoshim pëse nuk e lenë betohet. Mediat e të gjithë kotës kanë dy fytyrësi. Ja bëjtë qartë dhe Bushat. Ka Izraeli, ke Ukrajina, ke... O Bushat, përsa ko Beleri ishte vetëm për Shqipërin, për njëjarën Shqipëri... Vetëm për procesin. Vetëm për procesin. Oke, oke, për procesin. Përsa ko që Beleri dhe flitej vetëm për çështjen e Himar, për ishte gjithë Greqia, gjithë media ishte uniform. Një minutë të mëroj. Pra Beleri, grekët thoshin, po rria ti në Vorjo e Pirë dhe lufton me Shqiprin, ti je herojyn. Kur u fut në Greqi dhe u vut e liste e kandidatve, i thamë... Stop atere, këtu... Këtu nuk e mbyll, edhe i fjalikë. Po fut, duhe pra... Kur futesh në Greqi, atere je Shqiptari ke. Pra, ky është standarti... Ky është standarti diktatorial që nena kanë fut me shirin kokë.
që kur je kundër Belerit duhet të jesh gjithçka kundër Belerit. Un mund të jem kundër asaj që përfaqëson Belerit. Po ti më flasin për grekët më? Po e pra dhe grekët është e njëjta gjë. Pra, ata nuk ishin për procesin fars që u bë Belerit, po nuk janë në aktivitetin politik të Belerit. Mund të jesh me të dy ato një kohë. Vurori Orson Çela në paraqitje KLP-s deklaroi se nuk mungoj 123 prokurorë ose 38% e totalit prokurorëve në vend. Dhe avokatit i mirë të punë dhe ti e di shumë mirë se ti ma relatove këtë pyetje, po unë them ta kalojmë te anë këtë. Sepse është problem i gjerë se kaq. Pjesa e raportit që diskutuam ishte thonë ka bërë. Do të për pjesa tjera po thjesht. Po pra po, është një problem shumë i rëndësishëm tani, se këtu s'ka prokuror për hallet e njerëzve, e kupton? Dhe këtu ka prokuror sa të duash. Kjo është reforma vërtet. Po për reforma drejtësisë kjo. Për dosjet e panumër të gjithë dhe ne tani ngri nga mëngjesi natën, shtërnatën e gjithë, spaku e spakut ose spak prej spakut. Spaku i 20 prokurorëve. Po është e vërteta. Po, pra, e vërteta është reforma ndërtimshme. Është kjo që mungojnë 20. Nuk ka dhe ne do të jemi me këtë temë, zoti Bushati. Sa ne mund vishti ditën e nën. Se mund të atje ku vetë ti mund të kaloj prapë lirë me ta ditën e nën. Flas prapë. Edhe vjen Në qovë se ju nuk keni në ekses tjetër patriotizmi, pa tjetër mund vi. Kërë patriotizmi kini ju atje, këtu s'ka patriotizmi. Patriotizmi la... Kini ju atje la... Beterin e pateti. Ekses patriotizmi. Ju bëni luf me Vučićin atje, javë për javë, bu, e kini për top. Unë marrë shembull nga doktori i cili qante në vitin 94, da përstri të sërë të duash, dhe më thosht e mua dhe mero bazës, në vrahu ushtarët, greku. Po savon e kuptove ti që doktori ty të gënjente, mund të ketë gënjuar dhe atere, po jenë drejtë tënde që ta kuptosh dhe tani. Po ti ishe me doktori në 94 ti, me këtë që bënd tani për Belerin, prit o prit, ti atere 30 vjetë më pas, 30 vjetë më pas, ti nuk e pranon doktori në vitin 94, 30 vjetë më pas, qante doktori, ti do të mbrosh Belerin tani, që të mund shkreti? Qante se ju gënjente e ju dhe ju bënit si kur e besonit, se kjo është me rënd. Ka i qante për t'ju gënjër dhe ju bënit si kur e besonit. Kur bënde humor, bënim si kur qeshnim, nga gjëzindet më të humor, po këshu për t'a besuar që besonim, kur gënjente. Tani, ojli, që t'a mjusë, në Greqi ka një shpreje. E shpreje thot, qaja unë, qante plaka, qante dhe mitro nga mrapa. Edhe punë e doktorit, qanë dhe doktorit, qanë i ty, qanë... Tani ne do vjoj më, me pjesën e dytë do të mungoj avokati dhe zoti Tela, do të vi zonja Zama, Ola Zama dhe zoti Belin Kliqi dhe ne të vazhdojmë me Bashkinë e Tiranës, cila është ekspozuar me të ndajtën nga gjithë media. Përshka kësa është dhe Ilir Meta tani, që vrapon ekur me ekur dhe media më media. Po këtëmonë se njëti emision, se njëta temë të njëtit njërës, Po, kemi ndruar gjaketa, thua. Po, tani, kur këtu, këdo të sresim, se edhe atje ku vetë televizionin tjetë me ziflasin. Unë për këtë tem jam mund ke gati, ma, po ka malin atyre që në shikë. Po, ne do të sresim ata që vinë, ata që flasin vërtetin, aq pak, sa nuk është fajim, tani. Këtë marron, të marrë operatorin, ta ullë këtu. A i së të fletë, a i ka vetëm atë punë, aty, ja, shikohet. Edhe këkte, edhe këkte, bile kësë shikon fare. Le që mund të kapi dhe atë lali. Po foli. Po, të vjena i të merë lali. Pam!